Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi dhe unë jam mësimdhënësja e biologjisë Drilona Behrami. E tani për ju nxënësit të klasës së 6 në lëndën e biologjisë do të prezantoj një sinë rradhës mësimore. Bëhet fjalë për nocionet ekologjike. Në bazë të titullit juve që kuptuat që po kalojmë në një kapitull të ri të njësive mësimore. Shpresoj që do t'ju pëlqej dhe do t'ju përmbush kërkesat tuaja për të fituar një huri të reja. Çka kuptojmë me termin mjedis? Çdo gjë që gjendet rreth nesh, quhet mjedis. Ne jetojmë në këtë mjedis dhe jemi pjesë e këtij mjedisi. Mjedisi për ne ka krijuar shumë gjëra që ne të përfitojmë duke i shfrytzuar të mirat e tij. Ai na dhuroi natyrën, ajrin, ujin, shtazët, bimët, pasuritë nëntokësore e të tjerë. Pra me një fjalë, mjedis nën kuptojmë të gjitha gjërat që ndodhen rreth nesh dhe me të cilat në mënyrë direkte apo indirekte është lidhur jeta dhe veprimtaria e njeriut. Ai ka kuptim të njëjtë me ambientin, mjedisin jetësor, rrethin mjedisor apo natyrën. Të gjitha këto emërtime nën kuptojnë hapësirën në të cilën jetojmë. Po, në çdo kohë, jetën tonë e ndajmë me botën e gjallë dhe me atë jo të gjallë. Bota jo e gjallë, toka, ajri, uji, drita, temperatura e të tjerë, së bashku me botën e gjallë, ndikojnë drejt për drejt në jetën tonë. Po ashtu, edhe ne ndikojmë në mjedisin që na rrethon. Ne marrim nga mjedisi gjithë atë çfarë na nevojitet dhe i japim atij gjithë atë çfarë kemi. Njeriu dhe qenjet e gjalla e marrin ushqimin, ajrin, ujin nga mjedisi për të jetuar. Ne mund të marrim edhe atë që nuk kemi nevojë, si viruset, bakteret, helmet e ndryshme, e që mund të na shkaktojnë sëmundje të ndryshme. Po, a mund të jetojnë ndonjëri prej organizmave i pavarur nga mjedisi apo organizmat e tjerë? Shikojeni foton dhe mendoni pak. Kjo pra është e pamundur, pasi mjedisi dhe organizmat janë në ndërveprime të përhershme. Çdo gjë në këtë botë është në ndërlidhje dhe në ndërveprim. Qenjet e gjalla në hapësirën ku jetojnë janë në marrëdhënie të ngushta dhe të përhershme në mes tyre, si dhe me veprimet që në to i bën mjedisi i cili rrethon. Këto marrëdhënie të qenjeve të gjalla me veprimet apo faktorët e mjedisit jetësor, si dhe marrëdhëniet në mes vetë qenjeve të gjalla, i studion shkenca e biologjisë e quajtur ekologjia. Pra, ekologjia është shkenca natyrore e cila studion marrëdhëniet e qenjeve të gjalla ndaj kushteve të mjedisit jetësor, si dhe marrëdhëniet reciproke në mes qenjeve të gjalla. E themelet e para të ekologjisë i dha Haeckeli, i cili ka afirmuar idenë e Darwinit, dhe që njihet si themelues i ekologjisë moderne. Termi ekologji është përdorur nga Haeckeli, si pas ti, është shkencë e cila e raporteve të shtazëve dhe të bimve në ambientin rrethues, të cilat hyjnë në marrëdhënie të ndërsjellta direkte apo indirekte. Termi ekologji rrjedh nga fjala greke oikos, që do të thotë vendbanim, mjedis jetësor apo shtëpi, dhe logos që do të thotë shkencë apo dituri. E me studimin e ekologjisë, ne mësojmë se si mjedisi ndikon në jetën e organizmave. Ne mësojmë gjithashtu se si organizmat ndikojnë në mjedisin e tyre. Me një fjalë, organizmat dhe mjedisi ndikojnë në njëri tjetrin, apo janë në ndërlidhje apo ndërveprime me njëri tjetrin në mënyrë të përhershme. E duke qenë se jeta e organizmave është shumë e ndërlikuar, ajo është grupuar në disa fusha, të cilat studiohen nga shkencat përkatëse. Ekologjia i shfrytëzon rezultatet e shkencave të tjera për t'i qartësuar më mirë marrëdhëniet e organizmave me mjedisin e tyre dhe anasjelltas. Ekologjia ka për detyrë t'i vënë pa se si çdo send është në lidhje, duke shfrytëzuar njohuritë nga fizika për energjinë, nga biologjia për kulturat bujqësore, nga gjeografia, klimatologjin për klimën, e kështu kuptojmë më mirë ndërlikueshmërin e funksionimit të botës, në veçanti qarkullimin e energjisë në zinxhirin ushqyes,
duke përfshirë këtu edhe njeriun. Ekologjia mund të ndahet në shumë degë. E si pas objektit të cilin e studion ekologjia, ndahet në ekologji të bimëve, ekologji të shtazëve dhe të mikroorganizmave. Ekologjia e bimëve mirret me studimin e marrëdhënieve të llojeve bimore dhe bashkësive të tyre ndaj kushteve të mjedisit jetësor. Ndërsa, ekologjia e shtazëve mirret me studimin e marrëdhënieve të llojeve shtazore dhe bashkësive të tyre ndaj kushteve të mjedisit jetësor. Ndërkaq për ekologjinë e mikroorganizmave ende nuk është studiuar mjaftueshëm. E në kohët e sotit, me rritjen gjithnjë më të madhe të industrializimit dhe të dinamikës së jetës, interesi për këtë shkencë është rritur. Disa nga parimet që vlejnë ekologji janë: ndërveprimi, ndërvarësia, diversiteti apo larmia, harmonia, aftësia vazhdueshme, qëndrueshmëria e të tjera. Po, çfarë mësuam ne sot? Pra ne sot mësuam çfarë studion ekologjia, çfarë nuk kupton termi ekologji, cilat janë disiplinat e ekologjisë. Të dashur nxënës, unë ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Miru pafshim, njësinë e radhës.